Proč nejde dělve? On v roli konferenstvoj sukcese. Věnkeť pracuje ti důvare na on nukmunt jem pěsmohárec na té aktivitě, kaj teda cíšem. Pohle mě kte rast, mě tě mu kryho muncia, do tém jadu fjall, lidem problematikem, eritis, të pejshës në vendimarje të popullit. Ne, si që unë e kam thënë disa herë, në një linjë personale, sigurisht, që ende demokracia jonë është feminore, në kuptimin se nuk korespondon me vitet cilët ka filluar të aplikohet në një tonë. Edhe është natyrshme, sepse nuk mund të arrijet me njëherë ato qëllime, ato objektiva cilat ne gjithë i ndërrojmë, duke filluar që nga vitin 90 e këteja. Por, do të them këtë, si mas kushtetutës tonë, populli shprejhë vëllin e tia njëherë në 4 vjetë. Mendoj që kjo është pak e pamjaftueshme, isha me thënë, në mënyrë që të ndikoj popullin me vëllin e tia në një vazhdimësi sa më të madhe të ushtrimit pushtetit të tij demokratik. E, sigurisht që në këtë rast ka disa forma për cilën ju po diskutoni, si që është problemi i referendumave, por unë kisha me të thënë se përveç kësaj do të ishte mirë që krahas zgjedhjes të parlamentit nga direkt nga vëllimi i popullit, mund të ketë dhe institucione të tjera, cilët jemi shprehur dhe herë tjera, forumi jonë e ka thënë fjalën e tij që në krim, e mirë është dhe në gjykojmë se duhet të arrim që dhe presidenti të zgjidhet direkt nga populli. Mendoj se kjo do të krijon të një, që ne të kishim në krye të shtetit një figurë të gjithë pranueshme, po që të kishte dhe karakteristikat e duhura që të shërbejnë cilimit dhe forcimit demokrasisë. Për fat keq deri tani ne kemi pasur zgjedhje të kryetarit të shtetit sipas intereseve të forcave politike. Dhe duhet të them që me dhimbje e them që shpesh është kthyer në një pazar politik zgjedhja e kryetarit të shtetit. Për të patur më shumë jo një kryetar shteti sesa për të patur një nëmbunës në presidencë. Kjo është e gabuar, gjykoj, dhe jeta këtë ka treguar. Dhe u mendoj se është një moment që vërtet ne duhet ta kërkojmë. Pavarësisht se politika, sikur se thash, nuk është dakord, nuk bie dakord. Për arsyet që dihet. Dhe u mendoj se zgjedhja e presidentit nga populli do të jepte popullit vetë një mundësi që të shprehej në mënyrë të tillë që vërtet kishte një ndikim më të fortë në zbatimin e rishmërisë e kushtetutës dhe e forcimin në forcimin e demokracisë në tërësi. Unë uroj që aktiviteti juaj dhe në tërësi vazhdimi i luftës për të arritur qoftë qëllimet objektivat përse përket referendumeve, por edhe për zgjedhjen e kryetarit të shtetit të dalë me rezultat në të ardhmen. Faleminderit.